Mangës për 17 vjeçarin shqiptar në Greqi, prindrit e të dashurës e rëmbyen dhe rrahën për 3 orë. Një 17 vjeçar shqiptar në Spart ka përjetuar momente tmerri kur është rëmbyer nga të afërmit e të dashurës dhe më pas është rrahur për 3 orë. Sipas asaj që tha babai i të miturit për Star, djali i tij ka pasur një flirt me një shoqe klase, por prindrit e saj nuk e kanë miratuar marrëdhënien që dy fëmijët kishin krijuar për shkak të origjinës së tij shqiptare. 17 vjeçari ka marrë një telefonat nga vllai i vajzës dhe ka shkuar për ta takuar. Aty ai është sulmuar ashpër nga dy persona, të cilët më pas e kanë kapur para nënës dhe kanë futur në bagazhin e një makine. Sipas asaj që tha babai i 17 vjeçarit, në një moment ata ndaluan, e zbritën nga bagazhi, e rrahën sërish dhe më pas e futën në makinë dhe çuan në shtëpinë e vllait të vajzës. Aty filloi një raund i torturash si nga vllai i vajzës, ashtu edhe nga prindrit e saj. Sipas pretendimeve të 17 vjeçarit, nëna e vajzës ia shkuli flokët dhe i preu fytyrën. Në fakt, nga goditje të miturit filloi t'i dilte gjak nga veshi, ndërsa sipas avokatit ai ka humbur dëgjimi në veshin e majt dhe ende nuk dihet nëse do të shërohet. Tortura e 17 vjeçarit zgjati për të paktën 3 orë, ndërsa rëmbyesit e la në një pikë ku lajmërua nënën e tij për ta gjetur. Viktima është dërguar në spital ku është truar prej disa ditësh, ndërsa ndodhet në gjendje të keqe psikologjike. Sipas njoftimit, baba i vajzës është arrestuar së bashku me djalin e tij dhe një person tjetër për rëmbimin dhe rrahjen e 17 vjeçarit, ndërsa nëna është ende në kërkim.